Një 30 vjeçare shtetase nga Kolumbia është arrestuar në Durrës. Seksioni për hetimin e narkotikëve mësohet se arrestoi në flagrancë shtetasen me inicialet NU, 30 vjeçe banuese në Kolumbi. Pasi gjatë kontrollit fizik nga shërbimet e forcës së posaçme Shqiponia dhe kontrollit në banesën e saj, ju gjetën dhe sekuestruan sasi të lëndëve narkotike, kanabis sativa dhe kokainë. Policia tha se tashmë po punon për të identifikuar personat e tjerë që mund të jenë përfshirë në këtë ngjarje. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.